Ashensori një furë e buke në rrugën Don Bosco është shkëputur duke sjellë përpasoj plagosjen e një vajze 24 vjeçe, e cila në momentin e ngjarjes së rënë ndodhi brenda në ashensor. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 16:30, ku ashensori është shkëputur nga kati i parë duke rënë në bodrum. Përpasoj ka mbetur e plagosur 24 vjeçarja, punonjëse në furrën e bukës. Ajo është dërguar me urgjencë në spital ku pas marrjes së ndihmës së parë mjekësore, mësohet se është jashtë rrezikut për jetën. Ashensori ishte i personalizuar për furrën e bukës dhe përdoret për të lidhur dyqanin me bodrumin. Report Televizion mëson se ky është një rast i përsëritur. Vetëm një muaj më parë disa persona kanë mbetur të bllokuar brenda në ashensorin e furrës, të cilët edhe janë ankuar për rastin e fjalë. Në atë kohë policia ka shoqëruar personin përgjegjës. Po ashtu edhe herë të tjera ky ashensor mësohet se ka pasur defekte duke krijuar panik tek banorët. Ndërkohë policia ka mburritur në vendin e ngjarjes dhe po punon për zbardhjen e shkakut të rënjes së ashensorit. Sa i përket kontrollit teknik të ashensorëve, ngjarja e sotme nuk është rasti i parë. Më herët incidentet e ashensorëve kanë rezultuar tragjik për jetën e banorëve.